Bravo! Bravo, vajza! Bravo, bravo, Nikota, bravo! Amina, sot... po fletë në vetë. Eq, mu desh, mu kjo punë, sot Amina. Amina, që ti... A, s'ka problem. S'ka problem, nesë prapi në më, ha? E, i, deri në fund kërrigut të punë kena. Jo, më, deri të prendën keni rast Samsoni këtë këtë. Po se mësu deri të prendën, iku, e humë si okazion. Se Endri do bëj tjetër pasaj. Urdo? Endri, koreografi. Koreografi. Embuge. Embuge. Atëre, miliruar, jemi tek, siç po shikoni edhe në ekranin tuaj, kemi kolegi dashur një njoftim thot për kandidaturat nga shoqëria civile për Këshillin Kombëtar për aftësinë e kufizuar KKAK. Po. Bukur. Këshilli Kombëtar për aftësinë e kufizuar. Po. Në zbatim të pikës 2 të nenit 12 të ligjit 93 fraksion 2014 datë 28/7/2014 etj. Vazhdon për përfshirjen dhe aksesueshmërinë, ndërkohë që kjo zbesoi se shqip. Aksesueshmëria persona me aftësi të kufizuar thotë. Me urdhër të kryeministit thotë numër 12 datë 9/2/2015 për ngritjen e Këshillit Kombëtar thotë për aftësinë e kufizuar shpallet konkurimi për kandidaturat për përfaqësues të shoqërisë civile antar të Këshillit Kombëtar për aftësinë e kufizuar. Bukur. Edhe thot pika 1, çdo organizatë personave me aftësi të kufizuara ftohet të propozojë dy kandidatura. Po. Ndër të gjitha kandidaturat e propozuara do të përzgjidhen 5, në thojza, po, antar për të përfaqësuar organizatat e personave me aftësi të kufizuar në KKAK. Po. Përzgjedhja do të bazohet në kriteret si më poshtë. Dhe ndalemi ke kriteret, që shumë po, interesante. Po. Thot 1, të jesh shtetas shqiptar. Sigurisht. Është e rëndësishme. Po. 2, të jetë individ me aftësi të kufizuar ose princ i mbështetës në vendimarrje. Po. 3, të ketë mbaruar arsimin e lartë. 4, të jetë i njohur për vëmendërinë në fushën e aftësisë së kufizuar dhe integritet të pastër moral. 5, të ketë ndërmarr ose të jetë pjesë e iniciativave ligjore, institucionale, fushatave, lobimeve, projekteve të tjerë për çështjen e aftësisë së kufizuar. Po. Dhe pika 6, dhe pika 6, po, që së bie pika këtu e mua, të raft pika 6, përbëjnë avantaj kandidaturat femra. E çfarë ka këtu për të çuditur njerë? Gjyqa mëme. Në çdo gazet që kam lexuar njoftim për punë, gjithmonë kështu thuhet. Preferohen kandidatura femra. Një sekond, jemi te persona me aftësi të kufizuar që do kandidojnë për Këshillin Kombëtar të për aftësinë e kufizuar. E kuptoj, pra do ketë një bord ku persona me aftësi të kufizuar do merren, domethënë do jeni urlice me qeverisë dhe këtyre personave të kësaj kategorie. Thot, përbëjnë avantaj kandidaturat femra. Pse miqtë që janë me aftësi të kufizuar, pse diskriminohen? Në garmon ty dhe burra dhe gra. Ore, do na bëj atë gjë. Njëherë. Sot biznesmenët kanë filluar kërkoj roje për shpinë. Mundësisht kandidatura të jetë femër. Femër, okay, bukur po jo. Se që në krye të herë, siç pëlqen dashurisë tatë, thotë që ka vend të lira për gra. Me aftësitë kufizuara. Qyqja mi gra. Paraqisin këto gjonat grat edhe të fillojnë punë. Po. Pasi kërkojnë gjithë të gjëra, na shpjegojnë gjitha këto pika më të tash, thonë përbën avantazh kandidaturat femra. Sepse duan të mburren që ne po japim hapësir femrave po ashtu si burrave. Ku jo burrat? Ky është diskriminim. Diskriminim për burrat. Diskriminim. Me ardhë e për grave, ja. Edhe ca dyqanin në për tira në shesi vetëm buskuqe. Do dhe sa njëri buskuqe. Për burra. Për burra. Jo, du këto label që mës plasin buzë, ja. Du të blej atë. Po du të blej dyqan që blej dhe gratë buskuq. Sigurisht. Oj, kjo. Se njef edhe në i grua. Kjo është, socializimi. Yes. E kupton? Pra, ja, kjo ishte. Ikim. Natën e mirë, përshëndetje, zoti kryeministër, kjo është bileta që tashmë njerëzit nuk do rinë rradhë të gjata. Marroj letra dhe mome. Çuna. Ke parasysh kur hyni emën erë të jemi hale dhe nuk gjejmë ka ajo letra? Çuna. U bëm u vaj. Do ta ruajmë se do jetë bileta e fundit që kanë thjerë ajo aparatur. Ja kjo, this one, number 40. Do you want a hamburger? Nah, I want a hamburger. Thëjnë i vajzat! Flonza! Flonza!